Ndonë se vendi gjendet në situatën e fatkesis natyrore të shkaktuar nga COVID-19, një deklarate bur nga Kryeministri Edi Rama në ditën e Europës për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore, ka ngjallur edhe reagimin e qytetarëve. Këta të fundit ndaj mendime të ndryshme sa i përket kësaj nisme. Të pyetur me mikrofonin ton, qytetarët e Klosit shprehen se masivizimi i mbjelljes së kësaj bime do të kishte pasoja të rënda, por të tjerë thonë që nëse kontrollohet nga shteti, mund të jetë sektor fitimprurës për të gjithë. Kanabisi, kushteti zoti mos i shkop zimoti, se kanë përfunduar këtë punë, vetëm me zotësi edhe me të fort lek. Nuk ka drejtësi kuni, është vetëm ambice njëni me tjetrit, edhe ne po në morim qafë si popull, vetë ato i kumë pasot në gazet, krah për krah të ushetit njëni me tjetrit. Edhe ato dërri në gazet, në rrim pa gjënë hoke shpia. Kemë mundësi e mjëllë nënë këdire ime, në balkon. Jam i mendimit që kanabisi të zhvillohet në masë të gëne. Po, normalisht, pse jo? Bim medicinal është. Asi le pasë e s'ka, bile bile me sa kemi digju për doktoratën, aja ka efekt të hilaci, më tanë. Shëro njërës. Droga e dëmë për njërzimin e bërë. Për mu jo, nuk lija. Aja s'jel të ashtek në popullësi. Një fuqi që së tako me morë. Për ne nuk e njërëm. Aja dëmë nërmati, por nuk lija. Se të bot jep një fuqit që tako, që të pasoja. Duhet legalizohet, për të arna financiare, për vene pune, bim mjekësore, asin dhe i pasive në sile, sepse e ka dhe të kontrolohet nga shteti. Që e pasive, ajo bim medicionale. Jam kundra, pasoja, sile pasoja sepse pasoron një pjesë individësh. E para dhe dyta, mund se dhe pasoja neglizhose në drejtim të tretisë të saj. Se si mund që qeveria gjepat plet dhe me legalizu. Po pasoja normalisht i sjell pasoja, dashi pa dashi njerëzit do kujtojnë se do bojnë lek shpejt me ta, do kenë pa probleme në tardhe me punën me gjitha tjera. Ideja e Kryeministrit e Rama për legalizimin e hashashit për përdorim mjekësor ka ngjallur edhe reagimin e kundërshtarëve politik, duke cilësuar si një manovër e Kryeministrit për të larguar vëmendjen nga problemet e tjera të vendit.